Duj Burgaj, një nga trajnerët e veteranët e futbollit në zonën e Bajzës, për mbi 30 vitesh e ndjekje futbollin dhe përgatit brezat të ndryshme sportistësh, aktualisht në turneun e 5 të ndërkombëtar të moshave, i kënaqur për pjesëmarrjen dhe rezultatin e ekipit tuaj? Jena ky kjerë një aktivitet ishkëllqyrë, që në rratë parë duhet falenderoj organizatorët, prindet gjithë ty në fëmive, ne si ekip morëm e pjesë me dy mosha, me U13 dhe U15. Me U13 esë më mirë, faktikisht në 4 neshë e fitu me 3, nërsa me U15 në finale, humme, zonë vërë një dytë në këtë tërne. I kënaqur për paraqitjen e skuadrës, për elementin që keni në përbërje? Ka element të mirë, që të tregon edhe fakti, medalja në finale nuk është gjë e lehtë mes gjithë këtyre ekipeve. Kjo tregon që ne kemi element, kemi brumë. Diçka që tregon edhe për të ardhmen, sigurisht arsyerinë e futbollit. Tani te ky brez i sotëm që ju shërbitni, mendoni që ka elemente perspektive se mund të shikojmë më vonë fushën e futbollit? Si që pa edhe komisioni organizator, në edhe në tre medalje fëmive pëtë kësaj moshe, me së fëshore dhe mërës, njëkosisht mërë me edhe lojtarën e perspektivës, kupën e lojtarët perspektivës, këtë ka zdojnë që dhe kene element për të ardhën këto. Personoja, ju pak i vlerësuar në zonën e Mërësisë Madhe, madje dhe bashkia e Kopliku që ka shpallur qytetarën deri për vetë kontributin në vite, me punin me moshat. Mendoni që në vazhdimësi do të vjoni të punoni me po kaqë pasion dhe përkushtim për të nxjerrë të tjerë element të perspektives nga vajza? Është sakt, zoti Gac, se ti na keni ikë vazhdimisht në ecurinë tonë. Unë ka 30 vite që punoj me fëmijët dhe këtë kontribut që kam, falenderoj Këshillën e Bashkisë Mëdhësie e Madhe, njëkohësisht edhe me gjithë kryetarin e bashkisë, zotin Tonin Marina, që më vlerësuan punën time 30 vjeçare. Unë me gjithë se mosha bante veten, unë do të vazhdoj prapë për sat. Tim dhe sat munim, do të vazhdoj me fëmijët prapë, se këta janë ata që të rinjallin. Përse Burgaj, urime për suksesin e kësaj radhe dhe suksesin vazhdimësi. Falënderit edhe për jush. Uroj që të kena sa më shumë tillë aktivitete. Falënderit edhe organizatorëve.